Në fakt, vera ishte parashikuar të ishte nëzet për temperatura, po ju, në fakt, në këtë studio, bashkë me mua, keni thënë që kjo verë do jetë një verë ku drejtësia duhet flasi se të gjithë e presin. A ishin brënda për qëmërive të uaj, ta sa kohë, të Jo, kjo e fundit e ishtë zëvëndës kërëministit, pra nëmërit 2 të qeverisë rama, është jo surpriz, a e prite për të ndëshkuar, me qënë se ishte dosja pregatitur, mm -hmm. por mu më bëmë për shtypi diska tjetër, kolege e ndërruar, që arrestohon ish ministra, arrestohon ish krybashkjak, ka shumë skandale, arrestohon, ose me sakë, në prega rëstimi që është po, besoj që parlamentin më rëndë punë, është edhe ish zëndës kërëministri, me gjithë to skandale dhe qëvri është në këmpë. Pra, Kjo të rëgonë të qëfar gjendje të miruar është opozita shqiptare. Se po të ketë opozit të besuar, opozit seriozë, op opozit që ka, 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 si me thënë, njërës që, që i beson popli, absolutisht ato të kishen kërkuar zjedhet parakoshme dhe kishen rëzvore të qeveri. Edhe njëherë, me këtë gjendje që është opozita, kjo qeveri vëzhdojnë e qetë me gjithë doloj skandali. Se kjo nuk është e letë, kjo e ishë zëndës kërëmi. Pra ndaj pra këtu? është që... njëri u kryesor... Ishë kravë djathë, përse? Kravë djathë i ishë i kriministit, ministri i finansë, njëri që ka qenë mëzgabon në disa vite, disa vite minister, dhe është një njërësit kryesor të, të mazherancës. A i di i shumë gjera... Dhe sonë e spekulimet që e lëshoj rama... E... Por rama e ka bërë të ditur, kolege, për të gjithë, kush do të adi. A ka thënë që hapur, në qëse të kap spaku dhe drejtsia, unë nuk të mbroj. Në qëse të kap spaku dhe drejtsia, vazhdo punu, por po të zuri të jep të jep rrugën. Êshtë atë Shusha... si mardhënje e tia me ramën duke pasur prasush një deklarat ametaj që tha letë bëkrujë ministrës se prokurorin se bëndot? Dijo, ametaj nuk besoj se është Lefter Kogë dhe Seramir Tahiri, besoj, pra nuk besoj që është i tilë dhe është një labë i hidhur. në qos, e ti heshtur, thua. Besoj që do flasi. Në që se flet edhe mund të shpetoj edhe mund të kryoj e skandal të malë. Në që se nuk flet, pra e mban vetë në bikurriz, që duke që në qeli do shkoj, nuk është e këndsh me fjalla qeli, fjalla rësim është e rëndë, naturisht, ja? nuk mund të flasim me, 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 me ftyrë të qeshë kër njëri u shkonë në burgë. Por, kjo është, është ligjin, që se kesh kellur, do penalizosh, do, do vuosh. Dhe në këtë sens, do të them që gjanë, zoti, i zoti dhe dhe Ametaj kam përshtypjen, kam përshtypjen se do të ketë një dosje që e ka rrujtër për qeverin që ishte bashkë me ta. Besoj, në që ose nuk ka rrujtër gjë, ose nuk ka korajo për të folur, do shkojë në burg, Do rjetë sa vite dhe dhe dalin pëstaj që asë njëri zë flasin goj, e gojë, asë miqtë e ti, asë ishë miqët.